Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, ju përshëndes dhe juftoj të na ndiqni në emisionin tonë të përjavshëm të Varkiv. Do t'ju shpalosim sot dy emisione, të dyja të realizuara dhe të prodhuara nga Ahmet Mehmeti dhe redaksia në gjuhën Shqipe. Janë të viteve 1977 dhe 1978. Në këto dy emisione, gazetari Ahmet Mehmeti fokuson arsimin e atyre viteve. Në emisionin e parë, flitet për një shkollë në Gostivar, ku jo vetëm fokusohet mënyra e mësimbërjes, por tregojnë edhe aktivitetet kulturore të nxënësve dhe përkushtimin e madh që kanë nxënësit dhe mësuesët për t'i patur sa më të plota këto aktivitete. Përveç vlerës arkivore që ka ky emision për të parë se si zhvilloi mësimi para shumë vitesh, mbi 40 vjet, ne aty shohim një përkushtim të jashtëzakonshëm, kjo të tretë shumë vëmendjen për aktivitetet kulturore. Na shfaqen gjatë emisionit një grup i madh me mandolina, ku nxënësit dhe mësuesit ju bien si profesionist mandolinave dhe bëjnë një program të plot. Ky aktivitet, ky moment i xhiruar nga Ahmet Mehmeti ka brenda një ngjarje. Është me rastin e 20 vjetorit të shkollës 8 vjeçare të shqiptarëve në Gostivar. Dhe kjo i jep një rëndësi të veçantë. E shohim emisionin dhe rikthehemi në studio. Shkolla fillore Mosha Piade e Gostivarit para do kohë kremtoi 20 vjetorin e themelimit të vet. Ky jubile ishte edhe më i rëndësishëm kur dihet se u kremtuar në 20 vjetorin e vdekjes së Mosha Piadës, si dhe të dy jubileve të mëdhej të këtij viti. Që në fillim të japim një pasqyrë të shkurtër mbi këtë shkollë. Ktu mësimin e ndjekin 2000 nxënës të rregullt të ndarë në 51 paralele. Mësimi zhvillohet në tri gjuhë, shqipe, maqedonishte dhe turqishte në klasët e ulta, kurse në 25 paralele të klasëve të larta mësimi zhvillohet vetëm në gjuhën shqipe. Ktu veprojnë 59 arsimtar, struktura kualifikuese të cilëve është e voliçme. Puna në shkollë zhvillohet në dy ndërrime. Përveç mësimit të rregullt, këtu janë të përfaqësuara edhe ca lëmi nga aktivitetet e lira. Siç theksuam edhe në fillim, me rastin e kremtimit të jubileut 20 vjeçar të themelimit të kësaj shkolle, u çfaq një program arktus për para prindërve të nxënësve dhe qytetarëve të Gostivarit. Pastaj, shkolla Mosha Piade organizoi edhe disa çfaqe para prindërve dhe nxënësve të disa fshatrave për rreth. Edhe ekipi ynë televiziv shënoi disa pika më të sukseshme nga ky program që do t'i emitojmë në vazhdim. Në malet
bashkimin dhe vëllëzërimin e popujve ton, dhe të ruajmë si sytë në çdo qas, gjithmonë. Por që të dilë që kemi sot, dhe dhe në gjaku, 1.700.000 bia dhe bia të vendi ton, nuk të ma si trima, ranë të shmonë, dhe dhe në gjaku për të pëllon to, të vendi ton, ne në deshtër, për ne ranë në fli, sot i kujtojmë me dashuri. Oh, liri! E ngrot je sa dili, dhe je zemra i tokës, je zemra i gurit, je gjak e jet. Kur për ti po vdesim, kur për ti po i lëm dëshira tona, shpresa tona. Liri e ëmbël je si fladi pramberës, edhe kur lin nga gjaku, je me bukur se pramera. Për qëllërimi në adheu, së bashku sulëm në rindërtimin dhe ndërtimin e vendit. Së bashku punojmë dhe gërdojmë jetën tonë të lumtur. Jemi të gjithë bitë të barabartë dhe mes nesh nuk ka dallime. Ashtu si na ka mësuar gjithë një shokuin më i dashur, Tito. E ruajmë si pencën e syrit bashkimin dhe vëzërimin, të parkuar kjerë ditët e luftës për lirin. A i që prek në këtë fitore, është armik i këti vendi dhe popullin, sepse pa bashkim vëllëzërim, nuk mund të ketë liri dhe jetë të lumtur. Tri dhe gjithë, shokë në liri, a vetare kemë në gjithë. U qetë nga ditë e male, shkolla tona të edhin vale. Tri dhe gjithë, shokë në liri, a vetare kemë në gjithë. Gjithan të botes, nga përëndimi
e nga vereu, por edhe nga jo gondere në afe, mande dhe nga lendja, derin skaj kazes. Dhe prat respekt shumë të ma, e ban po prejon, veprat e tia, per her në zon, kem vlaznim bashki me neve në forton, rok sot si alezje, na po per paron.
E pra ishte ky material nga shkollat 8 vjeçare e Gostivarit. Unë ripërsëris kërkesën tonë për të ftuar në emision protagonist që mund ta shohin veten në këto inserte, djem vajza me bukurinë e rinis, profesorët, të cilët mund vinë në studio të bisedojmë jo vetëm për të kaluarën, por për të hequr edhe një paralele me të sotmen, me përparësitë e botës të internetit, por edhe të kohës kur nuk ka pasur internet, ku është punuar në mënyrë shumë serioze dhe të përkushtuar. Pavarësisht ideologjisë të kohës që përmbajnë këto emisione, kjo është pjesë e historisë dhe ne nuk mund ta shmangim. Thuhen shumë gjëra, ka vlerë historike, këngët e teksteve me sa kuptohet, janë të bëra enkas për këta aktivitet, bile ka dhe tekst për ardhjen e trenit në Gostivar, me sa duket në atë kohë është bërë treni, shinat të cilët nxënësit e këndojnë këtë ngjarje. Vazhdojmë me materialin tjetër. Emisioni në vazhdim është përsërime me nxënës të shkollës 8 vjeçare, ndoshta pak më të rritur, është në shkup për aktivitetet jashtëshkollore. E toka ku gjallnoshim, pron, agalarësh dhe veglerësh, gjindarmësh, ministrash dhe shëbëtorësh të tyre të pangir, në mban të fryman, vetëm e atë pak të lanash, mbetur pesaj pas pleçkitet të ndryshme. Po, qem sklav dhe askushi, por kjo është të kaluara që kurë më nuk do të kthehet. Pra, të falimi ty parti, të falimi për lirin ton dhe titon e ma. Së bashku, valzojmë, lëkas dhe hare. Na, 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 na. Së bashku, valzojmë, lëkas dhe hare. Na, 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 na. Syrit, dorë për dorë me bomba,
Lutërojnë, su t'jes ka bërë me gjaku dërë dhe të. Qëndrejsin bas qëndrejse, sulën bas sulëmi. Agimet lidhen gjithë në më të shkremta. Flamur pran flamurit, kuq, kuq, kuq. Dashuria pran legendës, fitore mbas fitoreje. Tash mas negla kandal dhe përgodasin për sëri kasot e tyre të gjikura. Liria pran liris, armëria pran armëris, këndojnë. La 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 la
Ishin materialet arkivore që i kishim përgatitur për sot. Rishihemi në emisionet e ardhshme. T'ju kujtoj se ritransmetimi i emisionit do jetë ditën e shtunë, premiera është ditën e premte në orën 19:10, ndërsa një ritransmetim do të jetë ditën e shtunë diku në orën 13:30 paradite. Faleminderit për vëmendjen që na kushtuat. Natën e mirë.